Dhe lajmi i fundit. Ai bërtisnin qenit. Po çfarë ndodh në trurin e tij dhe me emocionet? Ngritja e zërit mund të aktivizojë reagimin lufto ose ik, ose të dëmtojë thirrjen për pronarin. Për shumicën e pronarëve qeni është antar familje. Po jo si çdo krijesë tjetër, ata bëjnë ndonjëherë prapësi që na shtyn ta ngrisim zërin. Po çfarë ndodh realisht kur ne fillojmë të bërtasim? Trajneri i qenve Alan Piero shpjegon se nëse qeni është i shqetësuar dhe eksituar, ndëshkimi apo britma nuk janë zgjidhja. Ai rekomandon që sjellja të ridrejtohet me qetësi, për shembull në vend ta qortoni sepse kërcen, kërkojini të ulet, shpërblejeni kur e bën këtë, sipas tij kjo ndihmon qenin të kuptojë çfarë pritet prej tij pa krijuar frikë apo tension. Po çfarë ndodh kur e rrisim zërin? Sipas ekspertëve të sjelljes së kafshë, qenë reagojnë më shumë ndaj tonit të intensitetit të zërit se ndaj vetë fjalëve, siç raporton American Kennel Club. Ngritja e zërit krijon më shumë konfuzion se sa kuptim, ai përjeton frikë ose stres.